era un cromozom tot ardea doamnă, deschideant, e vreo cili patën ka marrë vlerësim nga shibasi, ka pion një tritësis, pëtja parë. Presidenti nuk zgjidhet këtu për në një shtetë të shteteve të bashkuara apo në një shtetë tjetër. Presidenti zgjidhet për Shqiprin dhe për Shqiptarët. Në qofë se ka një gjukacë që simbolizon korrupsionin dhe konfliktin e interesit, më shumë se kushdo tjetër që unë njohë në drejtësi, është dvorani i partisë. Ky është konsiderata ime për te. Po thuaj se pas një ore për të shpallur me kandidatët për kryetar, sekretar të gjithshëm, ndërkohë pak ditë më parë se proces të ndodh, ka pasur akuza për orientim vote nga antarja kryesisë Ditar, që i po ashtu edhe nga e Shokalari. A do të thonë kjo se fituesit, kundërfituesit e lartë të partisë Demokratike janë të paraqitur, a kemi komunikuar me ta dhe cila është garancia që ne jemi demokratë që ky proces nuk është i paraqitur? Asnjë proces nuk është i paraqitur. Ajo që mund të them unë ju, lobimi është një problem në çdo proces zgjedhor. Në çdo proces zgjedhor, lobimi është një problem. Dhe vetë kuptohet që si kryetar partie është një proces për mua shumë i papëlqyeshëm. Por të garantoj se kudo që unë kam pa votime në partitë demokratike kam parë dhe lobime. Kjo është e vërteta, dhe më thënë, kam parë dhe lobime. Nuk ka patur proces më transparent se sa zgjedhja e kryesisë, po kaq transparent do tjetë dhe zgjedhja e nën kryetarëve, sekretarit përgjithshëm dhe sekretarve të Partisë Demokratike. Pra, ajo që ka unë garantoj transparencën e plot. Lobimi nuk me pëlqen, por të them që mund të ndaloj me gjithë dëshirën që do të kisha, e konsideroj të pamundur ndalimin e lobimit. Se bëj thirrje që se cili të votoj i pandikuar në përputhje me vullnetin dhe ndërgjegjen e tij. Ky është ajo çka unë mund të përgjigjem. Asila Muslimaj nga Amocën në televizion. Zoti Berisha, sot pritet të zgjidhen gjynën kryetar të rinë Partisë Demokratike, ashtu siç parashikon rregullorja në fakt.